Ndryshe nga sa prisnin banorët e Kuksit dhe familjarët e të arrestuarve për protestën e rrugës së Kombit, se në gjykatën e Kuksit sot do të jepej masa e sigurisë në ngarkim të arrestuarve, një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Sipas gjykatës, janë vënesat në sjelljen e dosjes nga ana e prokurorisë, ata të cilët e bëjnë të pamundur zhvillimin e seancës gjyqësore për dhënien e masës së sigurisë. Kërkesa nga organi akuzës u paraqit në orën 9:45. Qishtarja e gatshme ka vendosur që seanca gjyqësore të zhvillohet nesër në orën 9 në gjykatën e rrethit gjyqësor Kukës. Zoti Korbi, do të zhvillohet për të gjithë një herë? Për të gjithë një herë ka mundësi të zhvillohet, megjithëse salla është e vogël e pamjaftueshme, por gjithsesi ne do të insistojmë që të jenë 23. Prokuroria ka sjellë të njëjtën akuzë për të gjithë. Të njëjtën akuzë, po. Akuza për cilën ka sjellë prokuroria në gjykat është 236 dyshi, që është kundështimi i punësve të policisë, edhe shkatrimi i pronës në 150 i kodit penal. Ndërkohë, banorët e Kuksit dhe familjarët të arrestuarve shprehen se ata presin që nesër gjykata të sjellë lirimin e të arrestuarve për protestën në rrugën e Kombit, ndërsa ka prej atyre të cilët thonë se do të vazhdojnë qëndrimin e nisur në datën 31 për të vazhduar dhe kundërshtuar tarifën e vendosur për rrugën e Kombit. Ma e men, e dira me si thonë këta, ti nuk ke mosha të thumë në mesën të kukëse. E nuk ke në tha, unë ja kumë në e dira me së votën, 25 jetë. Unë ja kumë në, unë jam i mojtë. Hara mi qovë pëta ime, ku dhish kukës, bani dhe gëjtë mirë. Nesër, jo se djemë të tonë, nuk dalin nga burgi, rruga kopit të ura të të bëgohet. Për News 24, nga Kuksi, Armir Mehaj.